Kusën të rëmë sërishë së bashku dhe tani më kemi kaluar në lëndër mësimit të gjimonishtë së farës nga në velja një dhe të këbë dyshi të këmësimi dytë i nivelit ani i cili ka temën familja ime dhe unë, pra do të flasim në lidhje me këtë çështje, me çështjen e familjes dhe me përshkrimin e vetvetes. Dhe si temë të parë të këtij mësimi kemi pikërisht temën familja ime. Le të vijë pa humbur kohë me këtë temë të këtij mësimi të dytë. Si fillim gjithmonë kemi cekur, theksuar që me qëllim që programi të aktivizoj, le të themi atë formën e programimin gjermani shqip, duhet që të klikojmë mbi menun shqip, pra albanisht. Më pas vijojmë më një herë tek linku leksione. Paraprakisht do donim edhe që të kishim le të themi ripërmendur e theksuar rëndësinë e madhe të punimit me fjalorin, pra e kemi këtu fjalorin dhe duhet që të japim kohë, vëmendje dhe seriozitet mësimit të fjalëve të reja, por edhe të frazave të gjuhës gjermane. Më pas do të vijojmë pikërisht me mësimin e dytë. Siç e shikojmë, këtu na bëhet të qartë pra në program, në platformë se mësimi i parë tani më është kryer prej nesh dhe presupozohet që ne të kemi përfituar nga ky mësim pikërisht këto çështje kryesore dhe të jemi të aftë që në lidhje me këto çështje pra të shprehemi në gjermanisht. Kurse tani më kemi kaluar tek mësimi i dytë dhe le të shikojmë ashtu siç kemi bërë tradit se çfarë do të na mundsojë ky mësim. Dhe më konkretisht te ky mësim do të mësojmë të prezantojmë pjesëtarët e familjes, të tregojmë forma të ndryshme se si jetojmë me njëri tjetrin, të kuptojmë dhe të themi numrat deri në 100, të japim të dhëna personale si mosha, adresa, gjendja familjare, fëmijët e tjerë dhe të gërmëzojmë. Do të thotë të gërmëzojmë, në shpesh do më thonë kur ne, sidomos ne që jemi të huaj, kur e themi emrin tonë në gjermanisht, ata nuk mundet ta kuptojnë drejt këtë emër, por edhe ta shqiptojnë drejt këtë emër, pra ta thonë drejt. Prandaj na kërkojnë neve që t'u japim emrin germ për germ, sikurse emri Altim për shembull. Ata të kërkojnë ty që t'u japish germ për germ, do të thotë t'u thuash që emri im germëzohet A L T I N ose gjermanisht A L T I N. Pra në këtë formë ata arrin që t'i shkruajnë sakt të dhënat që kanë të bëjnë konkretisht me emra që janë të huaj për gjermanisht folësit, por edhe më gjerë, pra në çdo moment kur personi si thua ballafaqohet me një të dhënë në cilën dyshon për një gërm të caktuar në Gjermani, sidomos kjo vlen për institucionet dhe në përgjithësi për rastet kur duhen emrat e sakt dhe përqis gërm për gërm, atëherë në këtë rast të kërkohet që ta gërmëzosh emrin tënd apo diçka tjetër të ngjashme. Pra ky është kuptimi i të gërmëzonit. Pra shkruajmë për shkruajmë ta thuash emrin tënd, por normalisht duke thënë shkronjat ashtu siç këto shkronja janë në gjuhën gjermane. Dhe më konkretisht edhe këtu, pra në çdo mësim na jepet trajnuesi i fjalorit përkatës dhe trajnuesi i frazave. Pra duhet që ta marrim shumë seriozisht çështjen e mësimit të fjalëve të reja për çdo mësim dhe të frazave përkatëse për çdo mësim gjermanisht shqip apo shqip gjermanisht. Ne fillojmë pa humbur kohë me mësimin e dytë, familja ime dhe unë. Dhe thamë që më konkretisht do të jemi me temën e parë të këtij mësimi, familja ime. Le të klikojmë njëherë tek skenari. Pra në gjuhën gjermane fjala skenari lexohet scenario, scenario. Dhe pikërisht jemi me këtë skenar të parë, do ta shohim dhe do të dëgjojmë. Bist du verheiratet, Nasrin? Ja, ich bin verheiratet und habe zwei Kinder. Das hier ist meine Familie. Das sind meine Kinder. Mein Sohn heißt Arian und hier ist meine Tochter. Süß, wie heißt sie? Sie heißt Mina. Und das ist Jamal, mein Mann.
Wir kommen aus Afghanistan. Und du, Larissa? Bist du verheiratet? Nein, ich bin ledig. Pra, këj ishte skenari. Si që pam, pra, personi këtu, personajin përshkruan familjen dhe pastaj në fund e pyet edhe personin bashkëbisedues në lidhje me gjendjen e tij familjare, pra me statusin martësor. Le të vijojmë te, siç e kemi thënë, e mira do të ishte që ta dëgjonim dhe ridëgjonim disa herë derisa ta mësohet veshi, pra me këto fjalë dhe diçka shumë e mirë për të pëlqyer në këto audio dhe video është edhe fakti se ato vijnë të titruara, pra edhe në të shkruarin në gjermanisht të fjalëve që thuan. Le të vijojmë më tej vajtë. Dhe më konkretisht jemi pra pikërisht pas skenarit, jemi me temën e parë të mësimit të dytë, familja ime dhe unë, pra familja ime. Dhe na kërkohet si ushtrim i parë kësaj teme në kuadrin e përvetësimit të kësaj teme, na kërkohet pra me kryerat na thuhet pikë së pari se jemi në temën majnë, familje. Me qënë se jemi këtu, pra, familja është një emër, si që shojnë fundi saj, është me e, pra, si që keni thënë edhe më herët, dhe është në gjinin femërore, pra, di familja, dhe për emri vetor, në lidhje me të, lakohet, pra, dhe merë, le themi, të dhëna dhe veçorit e emrit, pra, ndaj, në këtë rast, kemi majnë familje, pra, familja ime, ashtu si kurse në gjuhën Shqipe, që gjinia femërore merr e pra për emrin vetor, pra për shembull si rastin fjalë familja ime, ose shoku im nuk merr e në fund, edhe në gjuhën gjermane, për emrin vetor për gjinin femërore e merr një e në rastin e le të themi e rastës emrore dhe po kështu varion dhe ndjek veçoritë e emrit më të tjesë siç do ta mësojmë kur të vi radha, pra që është një karakteristikë e për emrit vetor, por edhe mbi emrit dhe më gjerë që të marr karakteristikat dhe veçoritë e emrit. Prandaj do ta gjejmë shpesh pra që kur është çështja për sa i përket gramatikës së fjalisë, do gjejmë që për emrin vetor ndjek në fakt pra veçorit e emrit të cilit i bashkangjitet. Ajo që na kërkohet është çfarë është e sakt, dëgjoni dhe zgjidhni. Pra do të dëgjojmë çfarë thot Nasrin dhe varësisht asaj që do të dëgjojmë do të zgjedhim nga fjalit e më poshme se cila për tyre është e sakt. Pra si që kemi thënë edhe më herët, këtë ushtrim do të gjejmë në provimet që do të bëjmë për mbrojtjen e diplomës apo certifikimit të gjuhës gjermane nën atë që quhet hëgën, përgjithsisht pra janë audio, cilat ne i dëgjojmë, do t'i dëgjojmë me vëmendje, na mundsohet herëherë që t'i dëgjojmë edhe mëse një herë, dhe pastaj, varësisht asaj që kemi dëgjuar me vëmendje, duhet t'i përgjigjemi fjalive, apo të dhënave, të cilat duhet t'i mbushim, apo t'i plëcojmë, varësisht asaj që kemi dëgjuar në audio. Le ta dëgjojmë audion edhe një herë. Bist du verheiratet, Nasrin? Ja. Ich bin verheiratet und habe zwei Kinder. Das hier ist meine Familie. Pra, si që dëgjuam nga audio, duhet i përgjigjemi tani se çfarë tha Nasrin. Dhe këtu, pohimi është që Nasrin zakt. Nasrin, pra, zakt është folja zagën, veta e tretë, numër njës, koha e tashme. Pra, Nasrini tha. Çfarë tha Nasrini? Das ist Familie, Fami. E tha Nasrini një gjë të tillë, nëse dëgjuam nuk e përmendi diçka të tillë. Por ajo tha këtë të dytë që das hier ist meine Familie. Pra, das hier, dhe sipër das ist Familie, Fani, do thotë kjo është familja Fani. Das hier, kjo këtu, hier në gjuhën gjermane do thotë këtu, ist është meine Familie, familja ime. Pra, realisht, kjo është ajo që tha Nasrini, e seleksionojmë, pra, e zgjedhim, dhe e shikojmë tek rezultati. Ne kemi zgjedhur sakt, kalojmë me njëherë tek ushtrimi i dytë nga 5 ushtrimet e temës së parë të mësimit të dytë. Dhe kryeradh e këtij, le të themi, ushtrimi është mein Mann, edhe meine Kinder. Pra, siç e thamë edhe më herët, për emri vetor,
merë veçorit e emrit, në këtë rast kemi emrin man. Man do të thot bashkëshort, por do të thot edhe burrë. Në këtë rast, si që dim, pra është gjinia mashkullore, pra ndaj edhe për emrin vetor që ka lidhje me të është gjinia mashkullore. Pra si që thamë, në qofë se do të themi edhe në gjuhë shqipe, gruaja ime, shikoni, ime merë në fund shkronjën e, kurse burri im, nuk e merë shkronjën e në fund, pra ngelet pa shkronjën e. E njëta vlen edhe në gjuhën gjermane, afërsisht, pra sa për të juar një ide, pra nëse do të thonim, meine Frau, gruaja ime, do të vendosin një e këtu, diku këtu, kurse kur flasim për gjinin mashkullore, për emre vetor nuk merë e pas ti. Pra themi, mein Mann, burri im. Pastaj, përsa i përket gjinis, le themi, më konkretisht këtu bëhet fjalë për numrin shumës, kinde. Pra kemi emrin kind, të gjuhës gjermane, das kind, që do të thotë fëmijë, fëmija. Kurse numri shumës i kësaj fjalë të gjuhës gjermane i këtij emri është die Kinder, die Kinder. Dhe numri shumës ka për emër vetor pikërisht sërish shkronjën e, pra shtimin e shkronjës e tek për emër vetor mein, meine Kinder. Këto gjëra do t'i mësojmë më në holësi kur të vijojmë më të tjera me mësimin tonë. Tani jemi sërish me një tjetër kërkesë. Dëgjoni dhe përsërisni me fjalë. Pra të dëgjojmë dhe të ushtrojmë të folurin në gjuhën gjermane. Ta dëgjojmë. Das ist mein Mann. Das ist mein Mann. Ta regjistrojmë dhe pastaj të dëgjojmë atë që kemi regjistruar dhe të përpiqemi që ta lexojmë sa më drejt. Këtë mund ta bëjmë disa herë derisa të bëjmë atë më të mirën tonë. Vajtë. Sërish kemi një tjetër frazë. Ta dëgjojmë. Das sind meine Kinder. Das sind meine Kinder. Pra, kemi këtu, siç e kemi thënë, pra emrin lidhor das, që varësisht e themi përcaktorit në këtë rast, e merr edhe atë kuptimin, në këtë rast das do të përkthehet këta, këta sind është pikërisht folja sein, pra folja jam, e zgjedhuar në vetën e tretë numri shumës koha e tashme, pra fëmijët ata, fëmijët ata. Das sind, këta janë, meine, kinder, fëmijët e mi. Dhe si që shikoj, ndryshë nga gjuha shqipe, që për emri vetor vendoset pas emrit shoqërues, apo përkatës, cilit i përcaktohet, në gjuhën gjermane për emri vetor vjen për para. Dhe po kështu edhe mbi emri, si që do të shohim pra. Në gjuhën gjermane, pra ndryshë nga gjuha shqipe, që mbi emri zakonisht dhe për emri, vjen pas emrit të cilit i përcaktohet, në gjuhën gjermane ndodh e kundërta, pra ato vijnë përpara emrit të cilit i përcaktohen. Do të thonim në gjuhën shqipe fëmijët e mi, kurse në gjuhën gjermane vendoset për emri përpara, pastaj vjen emri, të cilit i përcaktohet ky për emër vetor. Sërish do të veprojmë njëjtë, do ta regjistrojmë këtë fjali të shprehje dhe do ta dëgjojmë dhe do të mundohemi ta lexojmë sa më drejt dhe sa më mirë. Vajtë. Jemi me një tjetër shprehje. Das ist mein Sohn. Pra në gjuhën gjermane kemi një tjetër emër të ri, pra që e mësuam, është emri djalë, djalë. Der Sohn, der Sohn. Dhe këtu vlen ajo që kemi thënë që zanorja kur shoqërohet pas saj me h, atëherë ajo lexohet pak sa e gjatë pas zgjatet dhe theksohet Sohn, Sohn. Dhe h-ja përhumbet pra. Dhe kjo vlen gjithmonë kur pas zanorës kemi shkronjën h. Le ta dëgjojmë dhe pastaj ta lexojmë. Das ist mein Sohn. Pastaj duhet që ta themi edhe ne dhe ta regjistrojmë dhe ta dëgjojmë dhe mundohemi ta shqiptojmë sa më drejt. Dhe përkthimi i kësaj fjalie natyrisht është ky është djali im. Vajtë. Kemi sërish një tjetër frazë. Në këtë rast kemi një tjetër fjalë të re në kuadrin e antarëve të familjes, që është fjala tochte. Dhe fjala tochte do të thotë bijë. Që natyrisht, pra ashtu si edhe në gjuhën shqipe, është në gjinin femërore. Die tochte, die tochte. Prandaj ka marrë edhe re emri vetor këtu, ka marrë edhe një e.
sepse i përcaktohet kësaj fjale apo këtij emri të gjinisë femërore. Le ta dëgjojmë edhe një herë. Das ist meine Tochter. Das ist meine Tochter. Dhe le shikojmë këtu atë që kemi thënë, pra rregullin që kur shkruani atë CH gjendet pas zanorëve të rrëmbulla kosura, pra që me të zanorëve të rrëmbulla kosura ne kuptojmë on, un dhe an. Atëherë ajo lexohet H, tochter, tochter. Dhe se R-ja pothuajse nuk lexohet kur gjendet në fundin e fjalës. Pra. Le të regjistrojmë dhe më pas le të ta dëgjojmë dhe të mundohemi të bëjmë më të mirën tonë. Vajtë. Kemi sërish një tjetër frazë ku vjen një tjetër emër, pra që më pare kemi përmendur, pra është emri bashorte apo grua, Frau në gjuhën gjermane, që merë pra njën shquese të emrit të gjinisë gramatikore femërore. Di Frau, pra ndaj edhe për emri vetor, ka ardhur i shoqëruar në fundin e tij me en, pra duke ju përshtatur emrit të cilit i përcaktohet. Le ta dëgjojmë këtë fjali. Das ist meine Frau. Das ist meine Frau. Pra, kjo është gruaja ime. Le të regjistrojmë dhe të mundohemi që ta themi sa më mirë. Dhe kemi ardhur kështu tek ushtrimi i tretë nga pesë ushtrimet e temës së parë, familja ime, të mësimit të dytë, familja ime dhe unë. Dhe kryerat kemi këtu këtë pyetje, wer ist das? Kemi marrë më herët këtë për emrin pyetës, wer, pra që do të thotë kush, ist është pikërisht folja sein, e zgjedhuar në vetën e tretë, numri njëjës, koha e tashme, das është për emri, si që kemi thënë, lidhor, pra, i cili varsisht, do më thënë, varsisht kujt i përcaktohet, merë kuptimet ky, kjo, këta, këto. Ve is das do të thotë kush është ky. Dhe këtu, kërkesa që kërkohet për nesh, është që ne të përshtasim me fotot që kemi se cili është personi. Dhe pyetja gjithmonë është e njëjtë. Wer ist das? Pra kur duam të dim diçka në lidhje, le të themi, me një person të një familje, në rastin e fjalë, pyetja tipike është wer ist das? Kush është ky? Dhe pse i përket fotos së parë na janë dhënë këto opsione, na janë dhënë opsionet man, man do të thotë pra siç e kemi thënë më herët, der Mann do të thotë burri ose bashorti, Sohn, der Sohn do të thotë djali ose biri, pra dea zon, gjinia mashkullore, tohtë, do të thot bia, di, tohtë, ose vajza. Dhe ne, në fakt, këtu në foto kemi burin, bashortin e personajit që po të regon antarët e familjës e saj. Sërisht, pyetja, wer ist das, dhe këtu na të regon se këta janë fëmijët e personajit tonë. Das sind meine Kinder, këta janë fëmijët e mi. Më pas, të regon personajë yn se cili është ky, wer ist das, das ist mein Sohn. Ky është djali im, pra edhe njerë kujdes me on që ndiqet nga h-ja, por jo vetëm, edhe o-ja, edhe a-ja, edhe u-ja, pra zanore të rrëmbulla kosura, kur ndiqet nga h-ja, zgjatën paksa dhe theksohen, mein Sohn. Pastaj, sërisht pyetja, und wer ist das, dhe kush është, do të themi kjo, sepse e shohim nga fotoja që është gjinia femërore. Dhe përgjigja është das ist meine Tochter, meine Tochter. Kujdes me CH-n pas zanoreve të rrëmbullakosura. Pas zanoreve të rrëmbullakosura, CH-ja lexohet H. Dhe në kuptojmë me zanore të rrëmbullakosura A, O, U. Kurse për H-n që thamë këtu gjithmonë kur vjen mbas një zanoreje, e zgjat zanoren, pra ajo theksohet dhe zgjatet paksa. Dhe së fundi, und wer ist das, bazuar në foto, pra, presupozohet që tani po pyetet bashorti i personazhit që ne deri më tani pra na është prezantuar për familjen e saj dhe ky bashort do të përgjigjet das ist meine Frau. Kjo është përgjigje që kemi dhënë ne, le të shikojmë nëse kemi qenë sakt. Programi na vërteton se ne kemi zgjidhur sakt. Edhe këtë ushtrim vajtë tutje dhe jemi konkretisht me ushtrimin e parafundit të kësaj teme dhe na kërkohet me kryeradhën familje, si shtanë familje dhe thot familja dhe është e gjinisë femërore, di familje
dhe na kërkohet ne që të rëndisim këto emra të cilët gërmat e tyre janë të çrregullta. Dhe do të vijojmë njëherë së pari, pra siç kemi thënë të gjithë këto e dim që janë emra dhe diçka shumë e bukur që na ndihmon edhe ushtrimi është fakti që të gjithë emrat në gjuhën gjermane pavarësisht pozicionit në fjali, në fillim, në mes apo në fund, fillojnë me shkronjën e parë të madhe. Pra këtu, basi vendosim shkronjën e parë të madhe, automatikisht me njëherë na del në paqe këtu bëhet fjalë për emrin e gjuhës gjermane Mann, der Mann, pra burrë ose bashort. Pastaj sërish veprojmë njëjtë, e marrim shkronjën e madhe dhe vendosim në fillim dhe duke parë na del në paqe që këtu bëhet fjalë për emrin e gjuhës gjermane Die Kinder, die Kinder, pra numër shumës i fëmijëve, pra das Kind është njëjësi dhe shumësi i këtij emri në gjuhën gjermane është die Kinder. Pra die Kinder. Vendoset e-ja mes d-s edhe r-s, die Kinder. Dhe këtu vendosim shkronjën e parë në fillim dhe na del në paqe këtu bashka fjalë për emri në gjuhës gjermane, pra Bia. Die Tochter, die Tochter. Die Tochter, Bia apo Vajza. Pastaj vendosim shkronjën e madhe në fillim dhe na del në pas e këtu bëhet fjalë pikërisht për emrin e gjuhës gjermane Die Familie. Dhe këtu është vendosur shkronja e parë në fillim dhe ne vetëm mjafton të vendosim shkronjat e tjera në rregull dhe na del në pas që këtu bëhet fjalë për Der Sohn, Der Sohn, pra biri ose djali. Shikojmë tek rezultati. Rezultati, pra, më thotë se ne kemi zgjidhur drejt dhe këtë ushtrim, ka lënë të ushtrimi fundit. Ushtrimi fundit, për radhë ti është das ist, pika pika, do më thonë që ky është dhe vion fjalia. Dhe na kërkohet se çfarë përshtatet që ne ta plotësojmë. Në këtë rast kemi të bëjmë me atë ushtrim që quhet schreiben, pra ne duhet të shkruajmë varësisht asaj që na kërkohet fjalën e duhur. Das ist meine. Atëherë, si shikojmë këtu tek fotoja, i bie që nisur nga fotoja, këtu bëhet fjalë për të gjithë familjen, prandaj do të themi meine Familie. Pra ky është rasti i veçantë kur ieja, siç e kemi thënë edhe më herët, nuk lexohet ie gjatë, por lexohet ie, sikurse tek Italian. Edhe këtu është rasti i veçantë që nuk themi meine Familie, por themi meine Familie. Pra standardi është që kur ia ndiqet nga eja, ia zgjatet. Mirë, po ka raste të veçanta të cilat neve duhet t'i memorizojmë, si ky rast që ieja këtu lexohet po ie. Pra dhe do të jetë pikërisht leximi i drejtë për këtë frazë Das hier ist meine Familie. Kjo këtu është familja ime. Dhe pastaj fillon me dy pika fillon të tregoj një nga një se cilët janë. Dhe përderisa kemi Jamal së pari, pra siç e kemi ndjekur edhe nga materialet e mëparshme, ky është pikërisht bashorti. Mein Mann. Tek bashorti kujdes pra shikoni që lexohet shkurt zanoria Mann. Pse? Sepse pas saj ka dy bashkëtingëtore të njëjta, pra Mein Mann. Prandaj aty ku e lexojmë zanoren shkurt, duhet të dim se ndiqet nga dy bashkëtingëtore dhe kjo na ndihmon neve në të shkruar që ta shkruajmë drejt. Pastaj Meine Tochter, Mina. Mina është bija e ose vajza e personazhit ton. Und mein Sohn, Sohn. Shikoni pra, këtu me njëherë kuptojmë se pas os ka një hë, sepse e zgjasim on dhe e theksojmë, pra e zgjasim pak se dhe e theksojmë, duhet ta fiksojmë pra në mendjen ton se si shkruhet fjala Sohn, Sohn, Arian. Kalon tek fjalia e dytë, Ich bin verheiratet, verheiratet. Pra, un jam e martuar. Verheiratet do të thot e martuar. Und habe zwei, dhe kam zwei, qfar zwei? Zwei kinder, kinder. Pra, kam dy fëmi, nëmi shumës i emrit das kind, fëmija, fëmija, nëmi shumës kinder, pra fëmi. Është ajo qokolata e famshme, qokolata kinder, ose kind. Dhe nga këtu mund të mbajmë mend fare mirë këtë emërtim, ka ardhur nga gjermanishtja. Das hier ist Nasrin. Kjo këtu është Nasrin.
Meine, pra Nasrini është gruaja e këtij personazhi që po e tregon këtë le të them perifrazim që u përmend. Pra ai po thot për veten e tij ich bin un jam verheiratet, jam i martuar und habe zwei Kinder, dhe kam dy fëmijë. Das hier, kjo këtu, ist Nasrin. Është Nasrini, meine Frau, gruaja ime. Kjo është zgjidhja që ne kemi dhënë, le të klikojmë ta shikojmë se si e kemi zgjidhur dhe programi na thotë që e kemi zgjidhur sakt dhe kështu të ndërruar shikues kemi përfunduar edhe me këtë temë të parë të mësimit të dytë familja ime dhe unë dhe do të vijojmë në një tjetër regjistrim me temën e dytë. Ky është djali im. Deri atëherë urojmë që të keni përfituar sa më shumë nga këto regjistrime dhe po kështu urojmë për ju mbarësi dhe sukses në çdo aspekt të jetës suaj.